Banorët e lagjes 8 të qytetit bregdetar të Durrësit ngrenë shqetësimin për infrastrukturën rrugore, që sipas tyre është mjaft e vështirë në zonën ku ata jetojnë. Ata shprehen se përballen çdo ditë me rrugën me gropa, që në ditë me shi kthehet në një segment shumë i vështirë për tu përshkuar. Banorët e zonës tu kalojnë për ditë, edhe për spitale, për pazare, për punë tu kalojnë. Shumë të vështirë për faktin sepse kjo kur bie shi këtu nuk kalohet. Edhe kur ka ngri, unë kështë disa herë kam rënë aty. Jam rëzu se unë e bëjë gjithë mëgjes e shkoj në punë. Rruga në fjalë e cila njëhet si rruga Sul Demneri, pranë maternitetit të Durrësit, prej vitesh nuk një investime. Të paktën 7-8 vjetë kjo rrugë, bashkia nuk ka dhënë dorën fare kjo rrugë fare. Bashkia du të vejë dorë këta rrugë të rrugë tu. Epse votat, Zoti Daku i ka marrë nga ne këtu. Zero. Asnjë shërbimi. Shikoj një vetë rrugën si është, skandal fare. Banorët thonë se u është premtuar për investime në zonën e tyre, por premtime që kanë ngelur vetëm të tilla, pasi realiteti është krejt ndryshe. Ky segmenti këtu, deri poshtë që del në rrugën kryesore, nuk ka vendor kush. Peli është për kryebashkiakun tonë këtu që mori disa herë mandatin, ka menduar vetëm për zbukurimin e Volgës, gjë që dhe ajo duhet, po për rrugët se unë punoj në Porta Romano, me artë puna ku punoj unë, duhen dy palë këpuc me vete, se si njëri as njërës del do të. Shushë, edhe këtu ku jetojmë ne, dhe më thënë, plerat i ngrem në anës që sjellim të me qytetit, logarit në lagjën tonë s'kemi kosha për plera. E që presim ne? S'presim asë e lojgjoj, e vetë cëndrojnë mandatet e vangjushit edhe kashë. Bashkia e Durrësit për vitin 2018 ka planifikuar 28% të buxhetit për infrastrukturë, por edhe në këtë buxhet nuk u parashikua investim për këtë rrugë që nuk përshkohet vetëm nga banorët e zonës, por nga shumë qytetarë që vinë në maternitetin e Durrësit.